Faleminderit për fjalën e nderuar nën kryetare, i nderuar ministër, kolegë deputet të dashur qytetar. Projekt ligji për Komisionin e Pavarur të Medjave, i cili po shqyrtuat sot në lexim të parë, është një ndër kërkesat ligjore e cila përveç që është domosdoshmëri e kohës, është edhe kërkesë e përsëritur e partnerëve tanë ndërkombëtar, konkretisht e Komisionit Evropian në raportet për vendin të vitit 2019, 2020 dhe 2021. Qëllimi i këtij projekt ligji është harmonizimi i tij me aktet e Bashkimit Evropian në fushën e rregullimit të mediave audiovizuale, gjithsesi për afrimi me direktivën 2018/1808 EU. Me këtë projekt ligj përcaktohen kompetencat e Komisionit të Pavarur të Medjave në rregullimin dhe zhvillimin e një tregu të shëndosh medial. Në këtë drejtim, në linjë me direktivën përkatëse të Bashkimit Evropian, projekt ligji në fjalë përcakton politikat e transmetimit dhe ritransmetimit, zgjeron kompetencat e KPM-s në rregullimin rrjedhimisht në mbikëqyrjen e përmbajtjes audiovizuale të paraqitura në mediat online dhe në platformat për shpërndarje të videove. Në linjë me direktivën, projekt ligji vendos standarde më të larta në çështjet e sponsorizimit, vendosjes së produktit, reklamimit në televizion dhe komunikimeve komerciale. Duke shfrytzuar rekomandimet e Komisionit Evropian, i cili thekson se ligji aktual nuk adreson një kompetencë të mjaftueshme për licencim dhe monitorim të shërbimeve mediatike audiovizuale online, projekt ligji e ka adresuar këtë problematikë. Megjithatë, në projekt ligj nuk është propozuar licencimi i mediave online të cilat shpërndajnë kontent audio dhe audiovizual, por vetëm regjistrim i tyre. Pra, ky ndryshim ka të bëjë me regjistrimin e platformave për shpërndarje të videomaterialeve tek KPM-ja, madje edhe kjo është lënë në vullnetin e lirë të tyre. Në këtë kontekst është e rëndësishme të theksohet se mediave online deri më tani u është lejuar të funksionojnë pa regjistrim në KPM apo kudo tjetër, pra pa pasur asnjë lloj rregullimi. Ky projekt ligj sjell një ndryshim thelbësor duke i obliguar ato media të cilat regjistrohen me vullnetin e tyre të plot që të respektojnë rregullat e përcaktuara nga KPM-ja duke garantuar një përdorim të përgjegjshëm dhe etik në shërbimet mediale, si dhe mbrojtje të qytetarëve në veçanti fëmijëve. Pra vendoset dhe bëhet një rregullim i mirëfillt dhe për mediat online me përmbajtje audiovizuale. Projekt ligji adreson edhe një çështje tjetër të rëndësishme me qëllim të përcaktimit të standardeve në lidhje me pluralizmin dhe diversitetin e medias dhe transparencën në përpronësinë e medias. Pastaj, përcaktimin e rregullave të cilat parandalojnë koncentrimin e pronësisë në media, parandalimin e monopolit në tregun medial dhe ruajtjen e pavarësisë editoriale. Të licensuarit dhe të regjistruarit me ligjin e ri duhet i nënshtrohen rregullave të përcaktuara nga KPM për parandalimin e koncentrimit të medjave. Pra, nëpërmjet këtij ligji kemi një çështje të qartë dhe transparente që obligon platformat të deklarojnë publikisht pronarët e tyre dhe të zhmangët mundësia e koncentrimit të pronësisë në disa subjekte, duke garantuar kështu një konkurrencë të shëndosh dhe të drejtë. Ligji i hap rrugë konkurrencës së shëndosh dhe askush nuk do ndihet i cenuar. Projekt ligji adreson edhe një çështje tjetër mjaft e rëndësishme që ka të bëjë me ruajtjen e shëndetit të qytetarëve nga reklamimet e promovimet e produkteve medicinale. Pra, me ligjin e ri do të ndalohet teleshopingu për produktet mjekësore, të cilat i nënshtrohen autorizimit për marketing sipas legjislacionit në fuqi për produktet dhe pajisjet medicinale dhe teleshopingu për trajtim mjekësor. Gjithashtu, projekt ligji adreson edhe kontrollin e nevojshëm për mbrojtjen, sidomos të të miturve, nga reklamimi dhe teleshopingu i alkoolit, pijeve alkoolike dhe produkteve të duhanit përfshirë edhe ato elektronike. Projekt ligji për KPM-n është një hap i rëndësishëm drejt një mjedisi mediatik më të përgjegjshëm, të ndershëm dhe të sigurt për të gjithë qytetarët e Republikës. Andaj, ftoj secilin deputet që ta mbështet këtë projekt ligj. Faleminderit.